me tërgu të drejtën kur ka fillu, kur ka fillu koronavirusi, nuk ma hamon mendje që po që është shka që madhe, ama për momentin, New York, unë jetoj që disa vite këtë, e para herë është që ku po ndë një teme që jetojnë qyteti që nuk flenë kur, që tash për tash, tash po flenë. Është diçka që s'ka ndohë kur, që atë në mundësh me dalë në rrugë edhe mësme po kërkon hiqë në rrugë, është shumë që di. Po besoj që do t'ja dalim edhe kësajna koronavirusit, besoj që do t'ja dalim.